Jemi në pjesën e tretë të studio live në këtë transmetim të drejtë për drejtë do flasim për hartën regjysore, cili është impakti që ka dhënë deri më tani të paktën sipas një studimi paraprak. Por shkurtimisht duhet të njohim titujt dhe më pas do kalojmë të dy të ftuarit që kemi në pjesën e tretë. Pas vendimit të kolegjit zgjedhor për shpalljen e rezultateve të 14 maji si të pavlefshëm për dhe përsëritjen e tyre, KQZ vendosi që zgjedhjet për bashkinë e Rogozhinës të mbahen në 23 korrik. Po ashtu KQZ-ja i dha edhe mandatin kryebashkiakut të Kuqovës, i kontestuar nga kandidati i Bashkëfitojmë Lefter Maliqi. Gentian Bejtja, një ish polisburgu, i shpëtoi atentatit të tretë në Kruj, por rëndja në dy djemtë e tij të mitur. Bejtja ishte i fundi që piu kafe me Enver Stafukën, i zhdukur prej 8 vitesh me të cilin vodhi makinën, nga ku u qellua kryekomisari Dritan Lamaj. Gjendet pas një jave Selime Hasa, 37-vjeçaria që u rrëmbye nga persona të panjohur në qytetin e Fierit. Një 40-vjeçar nga Vlora e mbajti të kyçur në shtëpi dhe abuzoi seksualisht me të rend. Vajza tregoi se rrëmbyesi e liroi pasi e pa rastin në emisionin Pa Gjurmë. Me një rritje prej 2.7% ekonomia shqiptare po vijon rikuperimin. Bujësia, energjia dhe turizmi janë sektorët që kanë dhënë kontributin më të madh. Në vetëm 5 muajt e parë të këtij viti, Tiranën e kanë shkelur 2.4 milion turistë. Premiera e filmit të parë të huaj të xhiruar në Shqipëri, Kavaliere di Kruja, pas 8 dekadash u shfaq në qendrën e artit Tagimi. Në qendër të tij është një histori dashurie mes një gazetari italian dhe një shqiptareje, ndërthurur me propagandën fashiste.